Ish presidenti i Republikës Ilir Meta do të qëndrojë izoluar në qelitë paraburgimi 313 në Tiranë deri në përfundim të hetimeve. Pas një seance maraton, gjykata rikonfirmoi masën e sigurisë për deputeten Monika Kryemadhi, ndërsa për Piro Xhixhon, babai i Erisa Xhixhos, gjykata vendosi të zbusë masën e sigurisë, duke i hequr arrestin shtëpiak dhe duke e lënë në detyrim paraqitje për shkak të problemeve të tij shëndetësore. Mirëpo, Monika Kryemadhi kundërshtoi masën shtrënguese të Ilir Metës, duke thënë se arresti në burg e meritonte vetë ajo. Sa po i thash Genc Gjokuta që ti je avokat jo serios, ti duhet të kërkoje detyrim paraqitje për Ilir Metën dhe arrest në burg për mua. Sepse në 167 faqe janë veprat e mia për të cilat akuzohet Ilir Meta. Aludohet. Po aq Kryemadhi paralajmëroi se çështjen do ta çojë në Strasburg. Unë nuk mund të lejoj një sistem drejtësie i kapur që të më bëj pis mua. Unë do ta çoj deri në fund këtë gjë. E kaloj këtu gjitha shkallët me duri, me qetësi. Unë për telefonin jam gjykat kushtetuese. Mbas telefonit gjykat kushtetuese do shkojnë në Strasburg. Kur ti vi koha? S'ka rëndsi. 5 vjet, 10 vjet, 20 vjet, ojë kur të vdesur. I kam 3 trashëgimtarë që do ta ndjekin këtë gjë. Ndërkaq, përfaqësuesi ligjor Ilir Metës, Genc Gjokutaj, mbajti të njëjtin qëndrim për akuzat për të cilat dyshohet ish presidenti, ndërsa ofendimet e tij ndaj kreut të SPAK i konsideroi të vërteta. Asnjëherë nuk e ka humbur qetësinë. Sigurisht toni i lartë. Argumenti e vërteta thuhet me zët lart, nuk thuhet me zët ulët. Është në të drejtën e tij. Prokurorët dhe sot nuk ishin në unison, njëri thoshte u bë pa probleme ekzekutimi, tjetëri tha që mund të ketë probleme, mund ta djegin, të shikohet, nuk e di, kjo është gjuhë ligjore. Megjithatë ne jemi detyruar të mbledhim provat dhe të bëjmë kallëzimin për katër. Ekipit ligjor të Metës i mbetën 5 ditë kohë nga momenti i shpalljes së vendimit për të bërë një ankimim në apelin e posaçëm. Seansa gjyqësore, që fillimisht nisi në orën 9:30 minuta, u ndërprer për shkak të debateve të forta mes ish presidentit Ilir Meta dhe krye prokurorit të SPAK Altin Dumani. Sipas burimeve, Meta lëshoi sharje kërcënime ndaj Dumanit dhe dy prokurorëve të tjerë. Pasi pala e akuzuar u njoh me aktet, seansa rifiloi në orën 13:30 minuta dhe zgjati për 4 orë. SPAK arrestoi më 21 tetor kreun e Partisë Lirisë Ilir Meta nën akuzën për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje të pasurisë. Të njëjtat akuza rëndojnë edhe ndaj Monika Kryemadhit. Piro Xhixho, babai i Erisa Xhixhos, akuzohet për korrupsion pasiv, ndërsa ndaj Ema Çokut rëndon akuza e pastrimit të parave.